Vjeshta për dhënien e provimeve të maturës është rikthyer për shkak të numrit të lartë të mbetësve, për arsye të mos përfitimit të diplomës dhe dhënien e mundësisë për hyrje në universitete. Drejtues të arsimit thonë se ky institucion në kundërshtim me ligjin e ri të arsimit në një vendim të veçantë ka rikthyer vjeshtën për maturantët. Autoriteti 2 i Ministrisë së Arsimit, Nora Malaj, shpjegon se për të marrë diplomën e maturës duhen përgjigjet e kalueshmërisë për 4 provimet dhe një mbetës nuk mund ta marrë këtë dokument. Duke patur mundësinë dhe shansin dhe duke analizuar situatën dhe duke ju dhënë dhe një shans të dytë të munguar të rinjve të cilët për arsye nga më të ndryshmet që mund të kenë gjënë jo vetëm kalueshmëria, por edhe rezultati një raporti apo një situate të vështirë që ata nuk kanë qenë mundur për qenë pjesë e provimeve e sistemit të thjeshtë të provimeve për provimeve përcaktuara, u mendua nga grupi punës si monitoron dhe menaxhon situatën e provimeve të diplomës të maturës shtetërore. Ju jepet shansi që në vjesht ta student të rriapin dhe njëherë provimet si një shans për të vazhduar më pas formimin e tyre të plot. Ministria e Arsimit vendosë u jap një shans të dytë mbetësve të maturës për t'i dhënë një tjetër mundësi për të vazhduar studimet e larta. Sipas ligjit ekzistues, çdo maturant që do të ishte jo kalues në njërin prej provimeve nuk do të mund të niste universitetin, ndërsa vjeshta e rikthyer mund të jetë një mundësi për këta maturant për të vazhduar studimet e larta nëpërmjet plotësimit të formularit A3. Problemi me ripreferencës është problemi që nuk anatemon dhe nuk paraqyton askënd. Edhe këta do kenë shansin e tyre për të qenë pjesë e universiteteve, por natyrisht sot sistemi ynë arsimor është i hapur si në universitetet shtetërore, ashtu dhe në institucionet e arsimit lart privat. Nga të dhënat e agjencisë së pranimit në shkollat e larta ka rezultuar jo kalues për dy lëndët me zgjedhje mbi 3000 maturant. Në matematikë ishin mbetës mbi 2000 maturant. Në letërsi nuk mund ta kalojnë këtë provim 1016 maturant. Kjo do të thotë se në letërsi, për 4 provimet e maturës, 6500 të nxënës, të cilët do të humnin të drejtën për të vazhduar universitetin, nëse nuk do të kishte sezon vjeshte për të rrjedhën provimet.